Përshëndetje. Vazhdoj me një temë tjetër, sot është në plan e kem tabela shumëzimit. Zakonisht këto tabela shumëzimit mësojnë klasa 2, klasa 3, klasa 4, po problemi është se njëherë prind kur ti prind ose edhe mësues, po edhe kur ti mësojnë fëmijën, domthonë mësojnë tabelën e shumëzimit, thojnë mësoj e përmendsh. Matematika ka të mirë, nuk ka përmend, se ato që mësohen përmendsh harrohen lehtë. Domthonë çdo sen, edhe tabela shumëzimit ka të bëjë me logjik, nuk ka të bëjë përmendsh. Se kanëherë prindit jo që ja për kanë shmull fëmijë, po mundohen sidomos me fort çus për mëson përmend që çus për mase. Esenca është prindi si prind do të më gjetë metodën çysh njëherë së pari mësuesi, po tani edhe me prindin në shtëpi, me ja gjetë çysh është metoda më e lehtë që nxënësi me mësu tabelën e shumëzimit. Më e lehta është, a ke pa kur t'jem njëherë parashkollor, njëherë klasa 3, 4, 5, 6, i thojnë fëmijëve, fillo me 1. Edhe knatësia jonë e parë është kur të një fëmijë të një 1, 2, 3, 4, 5. E bën e 10, mirë. I thojmë, hajtë mësh edhe pak te ka 20 me bon, e dikur mësohet, thot, te i sa dush, bo, unë e vazhdoj të më të. Tash, tu rrit, klasa 1, klasa 2, do të me mësu nxënësin, fëmijën, do të me mësu vetën, edhe kur ti e tash në kohë karantinë e jenë shpe, do shme eduku, me trajnu trunin, me bo kërcime, jo vetëm ka 1, tash me 1, 2, 3, po me 1 ka 2, 2, 4, 6, 8, me 1 ka 3, 3, 6, 9, 12, 15, me 1 ka 4, 4, 8, 12, 16, 20. Çka është kjo esenca e saj? Esenca e saj është, domthonë, trajnimi i trunit që me kthy pe një pike me një pikë tjetër. Për shembull, tabela e shumëzimit, do zakonisht e mësojmë tabelën e shumëzimit deri në 10, po me pak, domthonë me pak me një 2 minuta, 5 minuta me një skerim ma vonshme, ja bëjt mundshme që domthonë për 5 minuta me mësu tabelën te me 20 me shumëzu, edhe me nuk ka nevojë as me kompjuter as me tegitron, domthonë këtë ngry. Çfarë është esenca? Esenca është doni me provu. Për shembull, i thu nxënësit, fëmijës, provo me një temas, jetë 10. Një temas ka 2. 10, 8, 6, 4, 2. Mirë. Jetë 20. Provo me 1 ka 5 temas. 20, 15, 10, 5, 0. Çka është kjo? Kjo në të vërtetë është tabela shumëzimit. Tabela shumëzimit, si që dim, zakonisht fillojmë domthonë prej me nish, nuk e bëjmë se me nish gjosh numër ose gjosh shpreje, që shumëzohet me një jetë njëti shpreje, çdo edhe me 10 nuk e bëjmë se zakonisht me 10 është ma lehtë 10 herë 1, 10, 10 herë 2, 20, domthonë zakonisht është për shembull e bëjmë pe dyshit 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Edhe këtu, tabela shumëzimit, domthonë shumëzim 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, edhe 9. Te shumëzimi i numrave vlen ligji i ndërrimit vend. Domthonë, kur ta mësosh tabelën me 2, 2 herë 5, ti në vërtet e ke mësu edhe 5 herë 2. Domthonë, së pari i mësojmë, sa është 2 herë 2, 4, 3 herë 3, 9, 4 herë 4, 16, 25, 36, 49, 64 edhe 81. Këtu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 herë 8, 64.
Do më thonë, shqicimi i parë është do më thonë ti dëshmë mësu 64 numra që shumëzojnë për me mësu tabelën e shumëzimit. Po kjo nuk është e vërtet. Do më thonë, pse nuk është e vërtet? Pse? Në qoftë se e ke mësu 2 herë 3, të në vërtet e ke mësu edhe 3 herë 2. Do më thonë, që tu të bijnë kejtë. S'ki nevojë me mësu heq. Do më thonë, këto nuk ki nevojë me mësu. E qka të vjen me mësu ty tash? Të mëse, vetëm që to shprejna. Se tash, kër e ke mësu 2 herë 2, 4, 2 herë 3, 6. Ti në të vërtet e ke mësu edhe 3 herë 2. Do më thonë, tash e të po, teri këtu, teri në 5, zakonisht është shumë ma e ljetë tabelën e shumëzimit teri në 5 e din e mësojnë këtë. Qëre tash, pi 50 teri në 9 janë 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 kombinimi që do shpërmësu edhe tabela shumëzimit që. Tash, qka është esenca? Qëka që thash me këcy, gjam, me këcy. Do më thonë, e mësan, për dyshit, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, tash, me 2, përfundon të 20, me 3, të 30, me 4, të 14, edhe tash, kjo, jetu nejtë në shpe, jetu këshu televizore, mund, do më thonë, edhe të hongër buk, mund edhe të shku në shkollë, mund edhe të këthy, mund, do më thonë, kjo nuk të merë kur gjën, po vetëm shka është hesapi, është me këtë metodë, jo vetëm që e mësën tabelën e shumëzimit ma det, po tani edhe kur t'i ushtrojmë pak edhe mbledhen edhe zbritjen, ti kur të mësohet truni me bo operacione shpejt, me ngrit, me ra, pine asaj, shumë ma letë tani e ki, për shembull kur ki zbritje 15-8, 15-7, se ti e mësu, ashtu do më thonë, je mësu me këcy, edhe do më thonë, këshilla është provani me mësu, do më thonë, me ushtru trunin që me këcy. Tani ma vonë, mund e provu edhe me 12, me 13 se gjatë 39, edhe që shërët e para, do më thonë, që kjo është një këshill për me mënyrë që është me mujtë me majtë me mësu tabelën e shumëzimit ma letë fëmijëta. Ju falenderoj për shqecimin, shpresojmë që t'jo një majsatët pak juve në këtë kohë që tijet koronavirusit, më jam lehtësu fëmijëve pak do më thonë mënyrën e mësimit tabelën e shumëzimit. Vazhdojmë me projektin tjerë, vazhdojmë me mësimet tjera. Përshëndetje, kalojmë që mirë.